Tash ai po jep dorëheqje. Po një ato. Për LDK-n thash, LDK-n e ka marrë Lumi. Lumir Abdixhiku. Pse po thoni kështu? Sepse Lumir Abdixhiku nuk është lider. Absolut. LDK-s, LDK-s i duhet mas pak edhe 7 vjet ose 8 vjet për mu kthy një lider tek ajo. Edhe në emën të Ibrahim Rugovës nuk mundi me marrë vota kurkush hiç. Sa jeni të kënaqur me rezultatin zgjedhor deri tani? Pse që kemi me kalu 51, 50.5 ose 51, po kemi punu shumë këtë drejtim edhe vetë popli, nuk është popli bash i pashkollun sikur qysh kanë menu LDK, PDK dhe Aleanca. Po popli është i shkollun, i mon men, këtë të rinë në që bo, verion, gjitha punë që janë bo të mirat, edhe popli e ka vlerësu. Urime poplit, urime fitore, edhe besoj që Albin Kurti ka mi realizu premtimet që i ka dhonë. Unë jam prej diasporës, vi prej Lozonës, Lozona, diaspora më shkurt, e një politikën jo korruptive më mirë se këtë të tjerat. Ju këtu në Kosovë keni pak më problem mi vlerësu këto gjona se pak a shumë jemi këti brumi që jemi kombinu. Po diaspora është shumë e pastër edhe ka në hasë shumë herët këtë punë që është i pa korruptu, kena me përkro, kena me mbrojt edhe kena me hecë shumë përpara. A do mu kthy me jetu ti në Kosovë, masi ka fituar Albini? 46 vjet i kam, vesel 4 vjet e kam vetit afat edhe do të kthejmë këtu. Pse jo që tash, masi ka fituar kë? Po edhe mund të do disa investime mi bë këtu që me pos bazën e sigurt. Faleminderit. Faleminderit gjithë. Urime fitore. Agim Zeqiri. Agim Zeqiri.